Revolta e punonjësve të Bira-Tirana nis një fazë të re, pasi kanë protestuar tek zyrat kryesore të Irfanit Sembelliu ditë më parë. Sot punonjësit kanë zhvendosur protestën në ndërtesën e fabrikës, ku ka spikatur një numër më i madh grash që janë vendosur në portën kryesore dhe kanë mbarur disa parulla ku kërkojnë të drejtat e tyre. Luan Bregasi dhe drejtori i fabrikës nuk i kanë lejuar që të hynë të takojnë përfaqësuesit, siç i takon çdo organizatë sindikale. Punëtorët kërkojnë pagat që nuk janë dhënë prej një viti.